diploma ju i dëftesat e Dimal bashës, do hartime mm. që i ka shkru dikush, dika, do ushtrime që i ka mbu në për lënë të ndryshme. Uh, ok, kini përjetu si të me ju diskreditu kredencialet, si të me ju uh, sulmu, diçka tjetër? Uh, Naturisht se kjo është e qarë që është një përpjekje për të nga zbrapsur prej punës mm -hmm. e intimiduar, gjë që nuk do të arjet asë herë. Uh, kush do që uh, uh, ka vepruar në këtë mënyrë, thjesht ka vepruar kundër ligjit, është munduar që në mënyrë ilegale, të fshet, të nëzare, që është veprajnë uh, përqëlimet të tila, të mundohet ta përdorë si mjetë në rastin tim së paku. Okay. Uh, unë për vetën time dhe me thonë studimet e mia master janë kanë qenë studimet e dyta, i kam uh, zhvilluar gjatë kohës sa kam qenë punsuar në fushën e arsimit, kam studiuar master në mardënjët ndërkomtare, janë studimet të cilat i kam bërë tjeshtë për dëshirën dhe bulnetin tim, në kohën kër kam qenë edhe nën, edhe punsuar, edhe bashkëshorte, dhe të gjithë e dimë se për gradë shqiptare uh, nuk është shumë e lejtë, me thënë, edhe nuk ka qenë asë Dhe diploma ime uh, e studimeve master nuk më ka shërbyrë dhe nuk e kam përdorër asë asë për të aplikuar për ndonjë punë, asë për të punësuar, asë për asë gjithë tjetër. Dëmeton, njën studime të dyta të cilat i kam bërë me vullnet të lirë, me dëshirë timen, krahas gjithë punëve edhe obligimeve njër. të tjera. Por vetë fakti që janë munduar, kanë ngërmuar e kanë hulumtuar Aji. në punën timen, në të kaluar në time dhe gjithë që par kanë mundur të gjejë në mënyrë ilegale, është kjo gjë që nuk të regon asë e të regon që, dhe me thonë, synimet kanë qenë të ulta, por kjo vetë se na bënë më të fuqishëm. E përmendi edhe Zotë Jumeri, unë në gjithë punën time, gjatë më shumë se gati tri dekada tashmë, kam punuar në fushën arsimit, kam pasur shumë mundësi të bashkëpunimeve edhe të avansimit profesional, të gjitha ta që më njohin i din kompetencat e mija, po për të janë saj, jam një person i cili qëllime që i kemi caktuar, i realizaj në tërsin, në pashkëpënimet të tjerët, të më thënë jem, jam pjesë e ekipit, kam punuar gjithmonë, rezultatet edhe sukseset, ja referoj punës e përbashkët, që nga koa kur kam qenë edhe drejtërrejshë shkollës, drejtërrejshë arsimit, në pozita tjera, edhe tani si ministra arsimit. Pra, ka qenë interesant edhe një, një deklarim i një kandidati për deputet për dëkësë, I cili e tha që kushtë do që fletë tani, ne do të nëzjerim dëshmi, shmi, unë uh, iftaj publikisht, gjithë kush ka diçka për të bërë publike për mua, le të vazhdojnë, le të kërkojnë të dhëna, se i apim vetë, sepse nuk kam asgjë për të fshehur uh, dhe të koncentrohemi të punët që duhet i bëjmë. Edhe një nga punët që e, e përmendë ma heret e që është bërë, është verifikimi i...